aqui é a minha cerda na Sara Garay's Tips. Atëherë, në videon e sotme do të flasim për një temë super të prekur që njerëzit më kanë pyetur pafund. Më kanë pyetur pafund sepse unë personalisht kam pasur një blog më përpara dhe duke e pasur një blog, kam pasur eksperiencë si në anën e blogging, si në anën e YouTube-it që e kam tani. Gjithsesi, për t'ju shpjeguar më shumë avantazhet dhe disavantazhet e secilave prej këtyre, unë vendosa të bëj këtë video në mënyrë që të gjithë jemi të qartë një herë për gjithmonë, edhe normalisht të shpalos edhe këtë mendimin tim se kush është më i suksesshëm, kush ka funksionuar për mua dhe gjëra të tilla. Ky vendim është një vendim që nëse nuk e bëni ashtu siç duhet, do t'ju kushtoj mijëra euro, sepse vërtet është vendimi kryesor që merret në rrjetet sociale dhe bazohet fillimisht në qëllimin tuaj, çfarë dëshironi që të jepni tek ky rrjet i madh social, qoftë blogging, qoftë YouTube, qoftë çfarë do lloj rrjeti, dhe më pas kalohet në fazat e tjera, në këto site dhe vogle që do t'i prekim të gjitha një nga një tani. Dy nga kriteret më të mëdhaja që unë kam zbuluar në këtë rrugtim është e para se cila nga këto rrjetet sociale do t'jetë më me shumë benefit nga ana monetare dhe ashtu se cila do t'jetë mënyra më e thjesht për ta menaxhuar vetë, për të mos shpenzuar këto paratë që i keni fituar tashmë nga ky rrjet social. Kështu që këto do të jenë dy pikat kryesore dhe më pas normalisht do t'i analizoj të dyja. Dua të filloj një herë me YouTube-in, duke qenë se jemi në YouTube dhe dua t'ju shpjegoj më shumë, dhe më pas do kaloj tek blogu. Do filloj me avantazhet e YouTube-it dhe pastaj me disa avantazhe. Disa nga avantazhet kryesore për YouTube-in është që YouTube-i është free. Ju mund ta përdorni YouTube-in nëse keni shumë të ardhura, nëse nuk keni të ardhura fare, është një platformë e cila është free për çdo njeri, për çdo mosh, të gjithë mund ta përdorin. E dyta është që është shumë e lehtë për të përdorur, edhe një fëmijë 8 vjeçar mund të hedhë një video në YouTube. Çdo gjë është gati, është krijuar nga YouTube-i në mënyrë që ju ta keni sa më të lehtë për ta përdorur dhe gjithashtu për ta uploaduar, edhe nëse keni informacione, keni dije teknologjike ose edhe nëse është hera e parë që përdorni YouTube-in, ju shumë thjesht mund ta uploadoni një video dhe mund të nxirrni në pa të që dëshironi që të ndani me miqtë tuaj, pa pasur nevojën e një specialisti në këtë mes. Gjithashtu një pikë kryesore për YouTube-in është që ju mund të editoni videot tuaja aty në YouTube. Nuk keni nevojë që të merrni këto pajisje të tjera që normalisht me kalimin e kohës, nëse keni dëshirë që ta ktheni në një biznes shumë frytëdhënës, duhet të merrni një aplikacion tjetër, por si fillim mund të përdorni vetë editimin në YouTube. YouTube-i ka një zonë të cilën e quajnë YouTube Beta që mund të editoni videot tuaja, mund të përdorni muzikën e YouTube-it, mund të përdorni efekte, siç përdorun ndonjë efekt, si për shembull ky. Efektet të tila mund t'i gjeni dhe në YouTube, kështu që çdo gjë shumë e thjesht për t'u analizuar dhe për t'u përdorur. Një pikë tjetër shumë e bukur edhe e rëndësishme në YouTube është që lidhesh shumë me njerëzit. Është ndryshe të flasësh siç po flasim tani edhe të shprehesh shumë lirshëm, të bësh një bisedë si të thuash me ndjekësit e tu, dhe është ndryshe kur shkruan diçka, është pak më e ftohtë ajo lidhje. Dhe mendoj se njerëzit lidhen shumë me njerëzit e tjerë duke i parë edhe duke u afruar personalisht, se sa thjesht duke lexuar një shkrim i cili në fund të fundit mund të lexosh 1000 nga këto dhe mund të mos ta kesh idealizuar atë personin si një individ që po e shkruan, po thjesht si një kompjuter që ka shkruar diçka. YouTube-i është motori i kërkimit i dytë i më i madh në botë. Vetëm për këtë arsye duhet hapni YouTube si fillim. Nëse dëshironi që të krijoni një biznes edhe dëshironi që biznesi juaj të ketë sukses, vetëm për faktin që YouTube është motori i dytë i kërkimit pas Google-it në internet, do t'ju bëj të dëshironin që puna juaj të promovohet sa më shumë në YouTube, sepse njerëzit mund ta gjejnë shumë lehtë, mjafton të shkruajnë në disa fjalë kyçe dhe do gjejnë menjëherë videon tuaj dhe nuk keni nevojë të shpenzoni para të tepërta duke krijuar website që do flasim pas pak ose duke shpenzuar para marketingu në mënyrë që të duken sa më shumë produktet tuaja kur keni një platformë falas, e cila është
shumë herë më e madhe se sa disa platforma lokale që mund të ndodhen në vendin tuaj. Pika e fundit që kam zgjedhur të ndaj është që me YouTube-in ti mund të çosh njerëzit në website-in tënd. Nëse keni zgjedhur që ta përdorni YouTube-in për karrierë edhe ta përdorni YouTube-in për të shitur, për të investuar në diçka që keni hapur tashmë. YouTube-i të ofron mundësinë që ti të vendosësh çfarë do lloj linku të duash poshtë tek kutia, të flasësh për çfarë do lloj produkti dhe gjithashtu mund ta përdorësh me advertisement si të duash ti në mënyrë që ai mesazh që ti dëshiron të shkojë deri në fund, pra njerëzit të klikojnë tek website-i juaj dhe të blejnë ose ta shpenzojnë atë kohën e duhur tek website-i juaj pasi kanë dëgjuar fillimisht qëndrimin tuaj ose shpjegimin tuaj në YouTube. Kështu që YouTube-i mund t'ju ndihmojë shumë mirë për të sjellë njerëz tek website-i juaj. Tani do të flasim për disa avantazhe të YouTube-it. Avantazhi i parë është që ti nuk e zotëron platformën. Platforma nuk është e jote, ti je thjesht një punonjës i YouTube-it. Si ti je një punonjës në një kompani të caktuar që nuk është domosdoshmërisht të thënë që ti je për pjesën e marketingut. Duke qenë se ti nuk e zotëron platformën, gjithashtu ke disa rregulla si një punonjës që je. Ti nuk je aq i lirshëm për të shprehur. Janë disa tematika që YouTube-i ka të ndaluara që mund të përmenden. Përveç kësaj, YouTube-i ka filluar të irritohet pak me disa njerëz, mund t'ju mbylli kanalin për një gjë që mund t'keni thënë, mund t'ju mbylli kanalin sepse keni përdorur muzikë me copyright, nuk lejohet të përdorni çfarëdo lloj muzike nëse ka copyright, nuk mund të fitoni para nëse keni video me muzikë me copyright. Domethënë janë disa rregulla shumë strikte që YouTube i vendos, sepse normalisht është platforma e tij dhe ti thjesht duhet që ti bindesh, përndryshe do të hiqet kanali dhe ti humb totalisht të gjitha audiencën, të gjithë videot, të gjithë shikueshmërinë që ke pasur më përpara nga YouTube-i. Një pikë tjetër është që nuk punon dot me advertising. Për të gjithë njerëzit që nuk e dinë, ne paguhemi nga YouTube-i, jo nga YouTube-i vet, por nga reklamat që dalin në YouTube. I them reklama sepse ato janë vërtet reklama, janë në mes të videos time, për shembull, gjatë kësaj videoje mund të ketë dalë një dy reklama, të cilat nuk i vendosim ne, janë reklama që i vendos YouTube-i dhe në YouTube-i negocion mbi çmimin që do të shitet ai sekond di tek videoja ime. Pra, unë nuk kam fare të bëj edhe nuk kam asnjë lloj komunikimi me personin që do të nxjerrë reklamën, por YouTube-i e bën këtë gjë për mua. Dhe kjo gjë është një disavantazh sepse në këtë moment ti ke problemin që nuk e negocion dot çmimin, nuk e negocion dot reklamën që do dali, nuk je ti në gjendje që të tregosh se çfarë reklame do dalin në kanalin tënd, nuk je ti në gjendje të ato kontrollosh nëse është reklama e duhur që i përshtatet të kanalit tënd ose është një reklam që nuk do doj që të tregoje aty. Kështu që për të gjitha këto merret YouTube-i dhe kjo është një disavantazh shumë i madh sepse normalisht fitimet janë shumë të vogla në momentin që kene një negociator të tretë, sesa kur ti negocion automatikisht me personin përballë. Një disavantazh tjetër është që pajisjet e YouTube-it kushtojnë shumë. Unë nuk dua të jem nga këto personat, e kam thënë disa herë faktikisht, nuk dua të jem nga këto personat që them që o, nuk ka nevojë mund të përdorni vetëm një kamera të vogël me celular, po, mund ta përdorësh dhe këtë. Dhe kur më kanë thënë që nuk kemi para për të bler pajisje, kam thënë që ok, përdorni kamerën e celularit, por nëse dëshironi që ta ktheni vërtet në biznes YouTube-in, duhet të investoni shumë në pajisje, sepse jemi në vitin 2019, në 2019 YouTube-i ka shpërthyer në Shqipëri, jo më në shtetet e tjera. Kështu që e vetë një gjë që bën diferencën është kualiteti. Dhe unë personalisht kam shpenzuar pa fund për YouTube-in, vetëm për të ngritur kualitetin çdo vit, edhe kjo është një investim që ja vlen si pas meje, sepse të kthehet pas vetëm nga kënaqësia që kanë djekësit që do të shikojnë, që do të dëgjojnë, sepse të gjitha janë për pjesën e estetikës, për pjesën e zërit, për pjesën e audios. Nuk ka aq rëndësi kontenti yt, sa ka rëndësi mënyra se si ti je shpalos, mënyra se si ti e tregon dhe estetika që përdor në YouTube. Është shumë e rëndësishme dhe është shumë kosto e madhe. Të tregojmë shumë e sinqert. Pika e fundit është që YouTube-i merr shumë kohë. Nëse doni të bëni një video në YouTube, nuk është aq e shkurtër sa të shkruani një faqe, një artikull në blog. Duhet minimalisht 3 ditë, të paktën aq më duan mua që të krijoj një video, sepse fillimisht të krijoj një skenar, pastaj zgjedh produktet, pastaj bëj setting të ambientit që do të
xhiroj, të mos flasim pastaj për vlogët që duan një ditë vetëm xhirimet. Oh my god. Kështu që të gjitha këto të marrin shumë kohë, të gjitha këto janë kohë shpenzuar vetëm për diçka që njerëzit mund ta shikojnë 5, 10 minuta, 12 minuta maksimumi. Dhe normalisht nuk e kuptojnë dhe nuk kanë pse ta kuptojnë, sepse qëllimi i vetëm joti është që ti të kënaqësh edhe që njerëzit ta shikojnë jo me syrin që ose është lodhur kjo vajza, po ose bukur dua të shikoj më shumë video të kësaj vajzës. Tani dua të flas për blogging. Fillimisht do them avantazhet dhe më pas do them disavantazhe. Për ju që nuk e dini, un kam pasur një blog në fillimet e mia, në vitin e parë, një vit e kam mbajtur blogun, e kam pasur me emrin tim të thjesht dhe e kam ngritur të gjithin totalisht vet. Nga fillimi në fund nuk kam marrë një punonjës që të më ngrë blogun, sepse shumica kështu e bëjnë dhe e mbylla më pas. Do t'ju tregoj sepse e mbylla tek disavantazhet, por dua t'ju tregoj disa avantazhe që kam mësuar në kohën që kam pasur blogun. E para dhe më e rëndësishmja është që ti e zotëron këtë platform. Është platforma jote, ti mund të thuash çfarë të duash, mund të bësh çfarë të duash, mund të shkruash për çfarë të duash dhe nuk ti hesh dot njëri, sepse është e jotja. Ti je CEO, founderi i blogut tënd, i website-it tënd. Edhe njerë, kini parasysh që unë dua të flasë për website-et që janë në .com, .net, .it, nuk e di, me .al. Pra jo website-it të cilat nuk të lejojnë që të zotërosh platformën, si që janë blogspot.com, wordpress.com, këto janë website-it që njerëzit nuk paguajnë për këto dhe nuk janë website-it personale, janë si tipi YouTube që ti hap një account tek një website-it caktuar dhe pastaj fillon edhe flet për një tematik të caktuar për shkrimet të ndryshme që bën. Kështu që po flas për këto lloj websajte që ti blen në emrin domenin tënd. Është platforma jote, ti mund të thuash çfarë lloj gjëje që të duash, mund të bësh çfarë lloj gjëje që të duash sepse është e jote dhe nuk të prek asnjëri. Ke shumë më shumë liri se sa YouTube. Nëse të gjithë platformat e tjera do të mbylleshin, pra edhe YouTube-i, edhe Instagram-i, edhe Facebook-u, çfarë do lloj platforme, ti përsëri do kesh ndjekësit e tu. Pra unë nëse në një moment të caktuar YouTube-i vendosë të mbylli YouTube-in si platform, unë nuk kam asnjë lloj kontakti me ndjekësit e mi, sepse nuk kam emailit e tyre, kam vetëm username-et që mbase nuk përdorin të tyre të real dhe nuk kam se ku të gjej. E di që shumë e nënvlerësuar, por emaili është super i rëndësishëm, sepse emaili do të bëjë ty më pas kur të krijosh biznesin tënd ose nëse e ke krijuar, që të kesh kontaktet e duhura me ndjekësit e tu. YouTube-i nuk ta lejon këtë gjë, ndërsa platforma jote personale ti mund ta bësh që njerëzit të bëjnë subscribe për të lexuar ato postimet tuaja dhe në këtë moment ti ke një listë emailesh që mund të kontaktosh me ndjekësit e tu për çfarë lloj gjëje, jo vetëm për pjesën e blogut. Mund të negociosh çmimet nëpërmjet ad networks. Pra ti je nën kontroll të reklamave që do dalin anash postimeve të tua, ti je në kontrol të çfarë do lloj gjëje që bëhet fjalë për reklama, sepse ti je zotëron këtë platformën dhe ti mund të negociosh drejt për së drejti me njerëzit që duan të reklamojnë produktet ose biznesin e tyre në website-in tënd. Kjo është shumë e rëndësishme për njerëzit që nuk e kanë qef kamerat, mund të mbetesh anonim. Pra ti mund të postosh gjithë jetën tënde në blogun tënd dhe asnjëri mund të mos ta di se kush je, ndërsa në YouTube është pak e vështirë sepse ti duhet t'tregosh fytyrën, duhet të tregosh mbi eksperiencat e tua, duhet të ndash jetën private. Domethënë është shumë thyerje e privatësisë e YouTube-it sesa blogu. Blogu mund ta mbash edhe privat pjesën private, mund të shkruash për tematika që nuk kanë nevojë që të jesh ti aty në qendër. Kështu që është shumë më safe për njerëzit që nuk kanë dëshirë që të ndajnë jetën e tyre private me njerëzit e tjerë. Tani do të flasim pak për disavantazhet. Disavantazhi i parë është që ti duhet të marrësh server plus hosting për website-in tënd. Pra ti duhet të paguash për emrin tënd, gjithashtu duhet të paguash për një platformë e cila do ta mbështesë këtë domenin tënd. Në këtë moment normalisht çdo gjë bëhet pak më serioze sepse ti do shpenzosh para, ndryshe nga YouTube që është një platformë free, ti mund ta hapësh pa u menduar shumë gjatë. Këtu duhet mendosh pak më gjatë sepse normalisht do shpenzosh para dhe
këto para do të shpenzosh çdo vit. Pra ti paguan çdo vit për domainin edhe për websajtin tënd. Edhe nëse merr persona të tjerë, po tu kujdesu për websajtin edhe nëse nuk merr persona të tjerë. Duhet që të jesh shumë teknike për sa i përket SEO-s, Search Engine Optimization. E di që duhet shumë teknike SEO-ja, por është shumë e thjeshtë për të kuptuar, është mënyra se si funksionon search-i në website. Pra si ta nxjerrësh të artikullin tënd që të jetë ndër të parat më të klikuara, domethënë që njerëzit ta klikojnë, sepse kjo është një gjë shumë e vështirë për të bërë në një website personal, dhe duhet të jesh shumë e mirë në analizimin e se çfarë njerëzit duan që të lexojnë. Duhet të dish shumë mirë se si funksionon website-i dhe kodet që janë të website-it. Nëse do të dije të përdorje shumë mirë këto dy gjëra, atëherë website-i jot do të kishte absolutisht shumë sukses. Duhet të përdorësh plugins, opsione të ndryshme, të cilat do të ndihmojnë shumë që të jesh on top të kërkimeve në Google, sepse ajo është më e rëndësishmja që të jesh në ngritje, sa më në ngritje në Google. Dhe për mua personalisht ka qenë shumë e vështirë kjo gjë, sepse ti duhet të paguash për këto engines të vogla që do të shtosh website-it dhe duke qenë se është një shpenzim ekstra gjatë gjithë kohës, normalisht që fillon edhe mendon, a jo vlen gjithë kjo gjë apo jo? Duhet gjithashtu që të shpenzosh shumë për sigurinë e website-in tënd. Qoftë me një person që do të ndihmojë me sigurinë e website-it, qoftë me ndonjë website tjetër që ofron sigurinë e website-it, sepse website-i është shumë i lehtë për t'u vjedhur, edhe përveç kësaj, komentet spam mund të jenë një shkatrim total i website-it tuaj. Komentet spam janë ato komente që vijnë në masë, edhe ndonjëherë janë edhe komente të cilat sjellin dhe viruse të ndryshme në faqet e të tjerëve. Kështu që për të kujdesur për këto gjëra, normalisht duhet marrësh një person i cili ka më shumë dije dhe ka krijuar disa mënyra të ndryshme për të siguruar faqet tuaja. Gjithashtu një gjë shumë e rëndësishme është ju duhet shkruani, ndryshe nga YouTube-i që ti mund të flasësh për çfarë lloj gjëje. Për shembull, vloget në YouTube janë shumë interesante dhe ti mund t'ia vendosësh titullin si të duash, sepse njerëzit në fund të fundit do hyjnë në YouTube dhe do shikojnë se çfarë ka dalë në ditën e sotme, ndërsa në website-i nuk mund të shkruash se për çfarë do ti, por se çfarë duan njerëzit që dëgjojnë nga ty. Dhe ky është një problem shumë i madh, sepse kreativiteti është pak më i vogël, nëse dëshiron normalisht edhe shikosh mirësia tjetër e madhe. Për të parë këtë duhet të shkosh te Google Analytics që të shikosh se cilat janë tematikat më të pëlqyera në këtë moment dhe nuk mund t'i vendosësh tituj siç kam vendosur në video, për shkakun mund të kisha vdekur nëse do ta vendosja një artikulli në website, nuk e di se sa klikime do të kishte sepse nuk do të përhapej dot shumë në Google. Kështu që për këto arsye dhe për shumë të tjera, unë mbylla website-in tim dhe tani kam vetëm YouTube-in. Normalisht duke qenë se jam pjesë e YouTube-it, do votoj gjithmonë në avantazh të YouTube-it, sepse mendoj që po ta përdorësh YouTube-in në mënyrën e zgjuar, po ta përdorësh për të çuar njerëzit diku dhe po ta përdorësh për të krijuar kontente që janë vërtet me vlerë, YouTube-i do të ta kthejë të gjitha të shpenzimin që folën pak më përpara. Pas. Normalisht që mendimet janë të ndryshme, disa njerëz kanë qef website-it, disa njerëz kanë qef YouTube-in, por unë doja që ti përmbledhja të dyja me eksperiencën time dhe t'ju thoja totalisht pozitivet dhe negativet sipas mendimit tim. Shpresoj shumë që kjo video t'ju ketë ndihmuar dhe t'ju ketë qartësuar pak ato mendimet tuaja. Bashkë do shihemi në videon e radhës që do të jetë përsëri me këto seri si të kthesh pasionin tënd në biznes. Mua, pacim!